Besoj se paktën e keni ndjekur këtë ngjarje. Cili është qëndrimi i opinioni juaj kur një shqiptar arrestohet mes 8 të tjerëve dhe dyshohet për aktivitet terrorist? E para nuk më vjen mirë, sigurisht. Që pse një shqiptar të vejë në fund të botës, aq larg është Malajzia me neve, dhe të merret me aktivitete që konsiderohen të jashtëligjshme. Nuk e di ç'e shtyn. Ky është opinioni i parë, përshtypja e parë që më bëri kur e dëgjova këtë lajm. Pastaj them që nuk është një lajm për t'i bërë kaq shumë jehon. Pse? Një shqiptar u arrestuar, po ka plot njerëz, ka plot islamik që janë normal, që bëjnë rritet e fesë të tyre, që bile janë dhe njerëz që japin mend në Shqipëri, dhe ka dhe pak që janë ekstremista, që përpiqen të evidentohen për këtë ekstremizëm, e kanë me qef, me sa duket unë një herë tjetër kam thënë që nuk munden të evidentohen në të tjera gjëra dhe kanë zgjedhur këtë mënyrë, edhe për të fituar ndonjë lek, edhe për të evidentuar, për t'i bërë dikushi. Kështu që unë them pse ne duhet t'i mbështesim në këtë dëshirë të tyre për t'u evidentuar. Se praktikisht duke ju dhënë shumë mjehon në për mediat tona, gati sikur bëhemi me ta. Ne jemi kundrat, duhet jemi kundrat tyre. E kuptoj, ndërkohë, person në fjalë, pra Klodian Zaimi, njëj edhe me një emër tjetër, fetar, njëj dhe si Ibrahim, edhe mamaja e tij e tha, pra, ndërkohë ka qenë pedagog në Malajzi, thuhet se atje ka bërë studimet dhe pra rekrutonte të rinj. Është një informacion që nuk e kemi zbardhur ende. Ndoshta është vërtet interesante për ta parë dhe një gjë tillë. Ndoshta do të vijë dhe informacioni. Por pra nga pedagog dyshohet, nga student pedagog ai dyshohet se rekrutonte të rinj, të cilët do të shërbenin pikërisht organizatës terroriste ISIS. Në gjykimin tuaj, por nga eksperienca, çfarë i shtyn këta të rinj? E jo ma tha që është larguar 16 vjet nga Shqipëria. S'është më shqiptar atëherë. Ai kulturën e ka marrë në të tjera vende. Nuk është shqiptar nëse është larguar 16 vjeç. Të gjitha këto që ai bën sot pedagog lëkun, nëse është vërtet midis atyre që rekrutojnë njerëz, nuk janë mentalitet që edukohet në Shqipëri. Ky është edukuar në shkolla ku ka qenë apo jo në për shkolla, se unë di plot shkolla që quhen islamike dhe në vërtet janë shkolla të terrorizmit. Se me drejt ju e bët atë pyetje, bëhet fjalë për në fushën e ligjeve, pra juridik, jurist, në këtë aspekt, pra tek ligjet nuk është se ka lidhje. Nuk më beso. Pra, ky është informacioni gjithmonë nuk më beso, gjitha shkollat islamike, nuk e di për Malajzi, me të drejtën nuk ka qenë fare objekti punës tonë, po di për shumë në Sudan, di që për në Yemen, do në shkolla që fshiheshin mbas një pamje të jashtme juridike, lloj gjëra më shumë juridike, dhe pastaj në vërtet ishin gjysmë ushtarake që ose kishin edhe profil që ishte, e kuptoj, gjihadin e gjëra të ngjashme. Kështu që thash, nëse ka ikur vërtet 16 vjeç. Po, e tha mamaja. Një jetë të tërë andej. Ti artikuloi që ka lëvizur që 16 vjeç, është kthyer rregullisht në Shqipëri, sepse në ver ka qenë, e pam dhe disa pamje që janë pra të shfaqura edhe për momentin e ekran, ku predikonte, ka qenë në Cerrik para disa kohësh dhe ka predikuar në një fushë. Nuk e di pse jo në xhami, ndoshta ky është edhe një detaj për të. Jo, se fusha merr më shumë njerëz se xhamia. Xhamit janë vogla zakonisht, bëhet tum bulevard. E kuptoj, kështu që ajo munges ambientesh, nuk është se. E kuptoj. Pra ju mendoni pash aty në rreshtin e parë që kishte edhe autoritete të. E kuptoj. Ndërkohë, janë arsyet ekonomike? Janë arsyet ekonomike, sigurisht. Arsyet ekonomike i bëjnë këta njerëz që thash, që e ndjejnë veten një çik të zot, më të zot se shokët e tyre, janë spikasin në një gjë, sigurisht, po shikojmë nga pikpamja psikologjike tani. Dhe duan të evidentohen, dhe mendojnë që po, ata janë për më shumë, nuk kanë se tjetojnë në varfërie, dhe pastaj që në mosha të reja nisen, andej, dhe bie në dur ustallarësh, që pastaj përfundojnë në këtë nivel, sa të arrestohen në një vend musliman. Malajzia është nga vendet më të mëdhaja, me numër më të madh, mbas Indonezisë më duket Malajzia është që ka numër më të madh të muslimanëve. Dhe atje konsiderohet ekstremist, domethënë me sa duket është ekstremist. Malajzia ka një sistem shumë fort sigurie, duke qenë në këtë kondita, unë kam pasur rast që të komunikoj me ta,
dhe ata kanë shërbim shumë fort, kështu që ata më ruajnë një stabilitet që është për të pasur zilina të rajon. Janë vende gjithandej të pastabilizuar, janë afër me Filipinet, afër me Indonezinë, janë shumë afër me Myanmarin. Do thënë janë në një rajon të trazuar, ndërkohë që vetë Malajzia është një vend shumë i stabilizuar. Kështu që ata ju dalin përpara fenomeneve të tilla, kështu që mbase të s'ka ndonjë fajt madh, po duke qenë në një regjim një çik. Neve analizojmë situatën, kështu që përderisa Shiko, ne mirë bëjmë, nuk unë thash në fillim, nuk duhet t'i japim shumë jehon. Është një shqiptar që ka pasur një historinë çik të veçantë, ka ikur 16 vjeç, pastaj as familja se di se ku ka vajtur. S'duhet merremi me këtë, nuk është shqiptar klasik. Ne duhet na shqetësoj fakti që kur shumë shqiptar çfaqin fenomene të tilla, atëherë duhet mendojmë çka kemi lënë mangut ne, ku jemi ne. Fajtore, më the thash, por një rast i veçantë. E kuptoj, por a mbetet rast i veçantë kur flasim për Cerrikun, sepse nge patur dhe ngjarje të tjera të cilat na kanë ardhur në vëmendje nga Cerriku? Shiko, mund të ketë Cerriku një ambient çik të veçantë. Kurse i përket rrymave radikale. Sigurisht, edhe mund të ketë një çik të veçantë. Është një fshat tjetër, tani s'po kujtohet emri, ma thanë Elbasanit, rrugës kur shkon për në Librazh. Do thënë, ka dhatra të tilla ku mjedisi është më shumë radikal se sa në pjesën tjetër të Shqipërisë. Por prapë duhen konsideruar si, nuk duhet i kemi jashtë vëmendjes, por jo dhe ti kemi në qendër të vëmendjes. Megjithatë, gjatë kohës ju keni shërbyer, keni zhvilluar disa operacione bashkëpunimi me partner ku fokusin e ka pas shërbimi pra tek le të themi qyteti i Cerrikut. Përse Cerriku? Jo, nuk e kemi pas fokusin të qytetit të Cerrikut. Po ku jeni fokusuar? Jo, ne në atë kohë nuk e kishim, nuk janë si tani. Këto probleme kanë dalë relativisht vonë. Nuk ka qenë kaq masive probleme, se tani doli lufta në Irak, lufta në Siri, shteti islamike nuk kanë qenë. Në kohën tonë problemi ka qenë tjetër gjë. Kanë qenë grupe terroriste, të cilët duke qenë në qendër të vëmendjes së shërbimeve më të mëdha të botës, përpiqeshin në periudha të caktuara të largoheshin kontaktit me këto shërbime dhe kishin ardhur në Shqipëri si bamirës islamik. Kishin ardhur në Shqipëri për të fshehur, jo për të bërë aktivitet. Pas dhe ngjarje në atë kohë, më kujtohen shumë mirë që ka pas ngjarje. U arrestuan disa prej këtyre, të cilët ishin dënuar, ishin njerëz të spikatur andej. Po është tjetër gjë, nuk ishte një fenomen kaq masiv. Sot është kthyer në një fenomen shumë masiv, se që ISIS-i, që shteti islamik që i organizoi, i grupoi, u bë një shtet i fuqishëm, kishte një pjesë të Sirisë, një pjesë të Irakut. Pra një shtet shumë organizuar që shikote janë mbledhur gjithë fuqitë e mëdha të botës tani dhe po reziston akoma. Kështu që është tjetër situatë sot. Është masivizuar në këtë aspekt. Ndërkohë që pastaj degët e tij janë dhe në Europë, më të tash, kurse në atë kohë ishte tjetër gjë fare. Ishte një fenomen i lokalizuar më shumë në vendet e lindjes mesme. Pra ju nuk përqendroheni tek Cerriku, po thoni që mund të jetë një fenomen që nuk ka hart paktën në Shqipëri? Shiko, për mua nuk ka, me raste të ralla. Dukuria kryesore është varfëria. Pastaj vjen ignoranca, sigurisht që i shtyn këta njerëz që të kërkojnë jetë më të mirë, i shtyn këta njerëz që të evidentohen, të bëhen dikushi. Nuk e arrin dot me mënyra tjera, ku mund të jetë djalë sulmizot. Po të kish patur kondita të tjera, mund të ishte bërë tjetër gjë fare. Por situata e ka shtyrë dhe ka përfunduar tani që arrestohet në Malajzi. Zoti Klosi, kush është përgjegjës për lejimin e përhapjes së islamit radikal në vendin tonë, apo dhe në rajon, sepse përveç Shqipërisë jemi dëshmitar që Maqedonia është shumë ekspozuar, Kosova po ashtu? Shiko, të tre këto vende janë vende relativisht të vonuara në kulturë, në ekonomi, në prosperitet, në mirëqenie, më të dalë, kështu që është terreni përshtatshëm për gjëra të çuditshme. Për oferta kaq të çuditshme, kaq të bukura në dukje, po që pastaj dalin që përfundojnë në vrasës edhe nuk është për të çuditur. Jemi të vetmet vende islamike praktikisht në Europë, ku kemi një shumicë popullsie islamike. Dhe fatkeqësisht jemi njëkohësisht edhe të varfër, edhe të prapambet. Ja, shumë faktor. Nuk mund t'i vësh gishtin një gjëje, është Cerriku, e ka fajin Cerriku. Jo.
Shtriku është më i varfër. Ka qenë një rafinerit dikur atje, tani s'ka asnjë vend ku punojnë njerëzit. S'është një çudi e madhe. Ndërkohë, është me interes për kuptuar, a kemi ne aktualisht kapacitete për të mos lejuar fenomen e tilla? Për te deklarata e flas, politika duket angazhuar në çdo lloj takimi bilateral, flitet lufta kundër terrorizmit, sikurse janë edhe 100 e sa çështje të tjera të cilat janë prioritet. Por të paktën qëndron në atë grup listën që është angazhim maksimal i qeverisë dhe të qeverive. Por çfarë bëhet realisht dhe sa kapacitete kemi ne për të parandaluar fenomene të tilla? Them që i kemi kapacitetet, se fatmirësisht nuk është një fenomen shumë i përhapur në Shqipëri. Shqiptarët janë shumë paqëdashës. Pavarësisht defekteve të tjera, problemeve që kanë me jetën e përditshme, por nuk janë njerëz agresiv, s'kan qenë kurrë. Kanë qenë njerëz të nështruar. Si rjedhim, nuk është problem. Unë e di që shërbimi informativ i ndjek. Ata që kanë shfaqur prirje radikale që këtë do t'a thënë diku, do t'a shfaqin diku në për ca xhamira që janë më të spikatura në këtë drejtim, në mjedise, ti thuaj Cëriku, unë them një fshat tjetër ende nga Elbasani. Pra, shteti i ka të gjitha mundësit që ti ndjek dhe të shikoj dhe të marrë masat në kohën e dur. Natyrisht, demokracia të pengon një qik në të drejtim. Nuk mund t'i thuash mos dil jashtë, ta ndalosh të dal jashtë. Ka të drejtin e vete dhe ai vete dhe pastaj bie në mjedise të tjera që ne nuk e kemi këtë mundësi që t'i ndjekim dhe andej. Megjithatë ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me partnerët. Sidomos në këtë fushë, se janë ata më shumë të interesuar se ne. Kështu që ne në përgjithësi i kemi ndihmuar në këtë drejtim që paktën mjedisin shqiptar ne kontrollojmë edhe në emër të tyre. Kështu që informacionet për nga jashtë janë të tyret. Dhe ne i konfirmojmë pastaj që këtu brenda se në që ambient ka qenë, si qysh tek, si njihet këtu. Kështu që ky lloj bashkëpunimi e bën shtetin shqiptar të fuqishëm në qoftë se do t'i ndjek vërtet dhe në qoftë se do që të mos ketë ngjarje të tilla në Shqipëri, gjërsa duket që s'na pëlqen. E kuptoj, se sigurisht ka dhe një kohë, për cilën do flasim edhe më pas edhe çështja e imazhit është shumë e rëndësishme, por ne flasim dhe ju referuam tashmë individëve shqiptar të cilët mund të përbëjnë rrezik, sikurse ishte rasti në fjalë, por me shqipi te kapacitetet edhe tek masat e brendshme që merren. Po, të rrezikuar nga terrorizmi. A jemi, kur themi pra individ të cilët mund të mbrinë në vendin tonë dhe mund të ketë fenomene, ngjarje të rëndësishme? Do bënte gabim çdo njeri që do thoshte jo, si jemi të rrezikuar. Pse? Se është një deklarim shumë i fortë. Të thuash që si jemi të rrezikuar është gabim. Por, me pak masa, unë them që terrorizmi në Shqipëri nuk ka mjedis të përshtatshëm. Nuk është aq kollaj të bësh vepra terroriste. Do t'i fshihesh shumë, do t'i fshihesh opinionit, do t'i fshihesh shtetit, organeve të shtetit që merren me këtë punë. Duhet të sigurosh mjete për të bërë akte terroriste, kështu që nuk është aq e kollajshme. Në Shqipëri praktikisht nuk kemi pasur raste të tilla, të kësaj natyre. Shqiptarët janë ofruar për të shkuar në Siri, kanë luftuar në Siri, mbas edhe në një vend tjetër, por kanë qenë zgjedhje personale, nuk. Për shembull, unë marr si shembull faktin që pse ndodhin në Belgjik. Po, s'është në Bruksel. Po. Nuk është një vend islamik, po ajo lagje ku ka ndodhur. Unë dëgjova atëherë që policia belge shumë rrallë hynte. Lagja ishte e tëra me arab, ku ata kishin një vetë administrim gati, do të thonë, për sa kohë që s'kishin ndodhur ngjarje dhe policia belge e quante të zgjidhur problem. Masat filluan në morën kur u pa se po. Në gjirin atyre lagjeve kishte njerëz të cilët ishin ekstremistë, arritën të bëjnë atë që bën. Kurse në Shqipëri ky ambient nuk ekziston. Në qoftë se një fqinj do të shikonte, do ndjente që në shtëpinë fqinj do hynë e dalin armë, ose ku duket që bëhen veprime të jo normale, të dyshimta, se s'po gjeja fjalën, atëherë për njerë do lajmëronin. Do interesoheshin shqiptarët, janë dhe në qikë që interesohen, nuk janë të pa vëmendshëm në këtë punë, dhe nuk është shumë e vështirë. Ambienti është i papërshtatshëm për akte terroriste. Edhe pse si poste geografike jemi, le të themi,
të favorizuar? Ne jemi më afër perëndimit se sa, edhe gjeografikisht, jo vetëm me dëshirë, se dëshirën kërë e kemi, po, përveç këtyre, natyrisht. Por, thash, historia deri tani ishme ka treguar që Shqipëria nuk ka qenë vend objekti terrorizmi. Edhe duke qenë vend i vogël, edhe duke qenë vend me një mjedis të papërshtatshëm për mbështetjen e tyre, do thënë, tu s'keku të lëvizësh, pak janë rrugët. Pak janë një aeroport ndërkombëtar është. Aty hyet dhe dilet. Është interesante kjo. Teknikisht duhen vende, pra sikur po duhen vende të mëdha, duhen vende të mëdha me mundësira të mëdha për të lëvizur. Ti e ke parasysh, iku nga Parisi, ai vajte e arrestuar në Itali. Po brenda 2-3 ditësh kish ikur në Itali, pa kishte udhëtuar me linja. Këtu s'është aq e kollajshme. Është vend i vogël. Këtu njerëzit e njohin njëri tjetrin. Po t'japësh një fotografi, them që kapet shpejt. Çfarë rrezikësh mund të shkaktohet vendit, paktën në të ardhmen, nga persona individ të tillë, të cilët ndoshta kanë ushtruar më herët aktivitete të dyshimta, qoftë studime në këtë vende, qoftë mund të kenë qenë të rekrutuar për një fakt kohe nga segmente të tilla, ndoshta ISIS apo të tjera organizate terroriste, dhe më pas kthehen, sepse ka dhe individ të tillë që kanë bërë shërbime dhe janë duhet jemi të kujdesshëm. Kthyer. Duhet jemi të kujdesshëm se unë them që shumë nga ata që janë kthyer të penduar. Që do të thotë? Që do të thotë që nuk do merren me aktivitet. Nuk është se ju ka dalë ashtu si që mendonin kur u nisën. Kanë vajtur, kanë luftuar, po kanë qenë në kuadrin e një ushtrie me një disiplinë që nuk është aq e vogël dhe edhe nëse kanë dashur tiki nuk kanë ikur dot. Dhe unë jam i sigurt që shumica, ky është opinioni im sigurisht, po dhe kam dëgjuar, që shumica janë të penduar. Kurse nëse kanë mbetur njerëz që akoma kanë dëshirën të bëjnë, ata duhen ndjekur. Duhen ndjekur, numri nuk është aq i madh. Nuk është aq e vështirë. Pra, ju thoni që ne kemi kapacitete për të mbajtur në kontroll ata persona të cilët mund të kenë një të kaluar të dyshimtë në vende të cilat janë muslimane dhe që mund të kenë pat lidhje me terrorizmin. Mos harrojmë që edhe vetë komuniteti musliman në Shqipëri nuk i quan të vetët këta njerëz, nuk i quan dhe edhe ata mund të kontribojnë që njerëz të tillë të evidentohen dhe të ndahen nga një opinioni përbashkët për gjithë komunitetin musliman. Pavarësisht se ata e mbatin vetëm për ekstremist, po me ato që bëjnë ata nuk janë musliman të vërtet, paktën kështu kam dëgjuar gjitha deklaratat e komunitetit musliman. Po, kanë qenë mjaft të qartë dhe i kanë dënuar veprime kur kanë qenë të dyshimta, kur ka pasur lajme, janë distancuar pra në mënyrë sigurisht të qartë, thjesht duke komunikuar me institucionet përkatëse. Jo, nuk është atmosfera e përshtatshme në Shqipëri, thash. Është që pavarësisht nuk ka pasur në Shqipëri islamizëm radikal asnjëherë. Islamizmi radikal në Shqipëri është futur këto 20 vjetët e fundit, kur shumë djemë shqiptarë shkuan në për shkollat të tilla që unë i quajta që më parë dyshimta. Islamizmi në Shqipëri ka ardhur nëpërmjet pushtimit turk dhe ka pasur frymën e një islamizmi paksa liberal, si që kanë turqit. Ndërkohë që islamizmi tani, po themi dega më shumë arabe e islamizmit që lidhet dhe më shumë pastaj me këtë pjesë radikale të islamizmit, është një gjë e kohëve të reja. Kështu që edhe midis islamikëve dhe ata bien në sy dhe nuk janë të mirë pritur. Në këtë kuptim mund të them që mjedisi për ta në Shqipëri nuk është i përshtatshëm. E kuptoj, megjithatë, sa serioze ka qenë se vlam pa përmend një ngjarje e cila nuk është se ka shumë kohë, në fakt, bëhet fjalë për atë se çfarë ndodhi tek Unaza e Re, një xhami e cila dyshohesh se përdoresh për aktivitete të tilla, bëri bujë lajmi. A është një ngjarje specifike? Se duaj që të ndalim edhe një herë tek ajo që të ndajmë komunitetin musliman nga veprime të tilla. Nuk i ndajmë dot ne. Jo, sigurisht se ne po të ndajmë pastaj për qëndrimeve që ne kemi marrë mediatikisht, pra komentuam deklaratat e tyre, distancohen. Sigurisht, ata u distancuan, thanë bile nuk e
administrojmë ne këtë xhamia, është një xhami e ndërtuar me fonde që s'kan kaluar nëpërmjet komunitetit musliman, dhe me ftiu i saj, ai nuk e di si quhet, mbase jo me tin që më pak. Se dhe nuk e di këto shkallët e hierarkisë. Ai që personat që kanë drejtuar. Që drejtonte atje nuk ishte i komanduar ose i emëruar nga komuniteti musliman, do thënë ata një farë mënyrë e landuar dhe thanë ne e dim këtë histori, jemi përplasur disa herë me ta, nuk janë tanët. Si deklarat mua më pëlqen, pse se evidenton që shteti duhet bëj kujdes. Ne nuk, ata kanë detyrimet e tyre në këtë fushë, po thonë nuk janë tanët. E kuptoj, për ta mbyllur zë Klosi, a cënohet imazhi i Shqipërisë nga ngjarje të tilla? Ne folëm fillimisht për zotin Zejme, i cili për Klodian Zejme, i cili është... Nuk do ta kemi merak fare. Një njeri, e disa arrestohen në ditë si pjesëmarrës të grupeve terroriste pa fund, dhe shumica europian, se ata bie në sy më shumë. Europian, do thonë njerëz nga vende arabe, njerëz ande nga lindja muslimane që janë lindur e rritur në Angli ose lindur e rritur në Francë, janë me mira. Ne kemi pak njerëz që unë do t'i quaja halexhi më shumë, të lidhur si halexhi me këto lloj lëvizje. Ndërkohë që nga ato vendet e zhvilluara janë shumica e tyre. Kështu që s'kemi pse së vëldisemi ne për këtë punë. Duhet ta quajmë veten normal. Edhe mos kishim fare, do ishim normal, do kishte ndonjë gjë që s'shkonte. Është në kuadrin në normalitetit. Një njeri, mua çuditem sa larg. Në Malajzi, një pedagog, si ka arritur gjëra tjetër. Për të studiojë, kjo më bën përshtypje, domethënë. Kjo më bën përshtypje, do kisha kuriozitet. Të integrohet dhe të jetë pedagog. Pedagog, varet çfarë pedagogu, në çfarë shkolle është, thash. Ti kupton që Mirë, do shta edhe kjo vetë për të parë gjatë ditës, sepse ne jemi gjithmonë kuadër të informacioneve të para që na mbrin, ne konsumojmë thuajse të gjitha informacionet që vinë dhe përpiqemi t'i japim edhe në zën studio për të dhënë aq sa mundemi, qoftë një opinion edhe nga eksperiencat. Por unë them që kaq herët, ai dje par dje mbase u arrestua dhe kaq herët ne t'i bëjmë komente në televizion, më duket çik japim rëndësi të madhe. Le të presim të dëgjojmë një çik dhe të bëjmë një analizë nga mbrapa, jo emision të tillë. Të bëjmë një analizë, pse përfundoi? Pse përfundoi ky atje? Cilat ishin rrethanat? Çfarë duhet kishte bërë shteti shqiptar, familja çfarë do bënte ashtu në atë situatë që ishte. Po si mund t'i pengojmë? Jo duke i marrë pasaportën, po si mund t'i pengojmë që mos kenë dëshirë të vënë andej. Kujton, ka vend për të diskutuar, po jo kaq herët. Se dim fare se si e ka hallin ai. Sigurisht, sepse janë 8 persona të cilët janë arrestuar, një ndërtar shqiptar, pak është folur për pjesën tjetër, për 7 personat e tjerë. Flasim kush pun kemi ne me ato. Sigurisht, po, da kam fjalën që sa herë që ndodhin ngjarje, ne merremi me individin dhe me origjinën për të kuptuar, ndërsa ky është ardhur pra në rrugë zyrtare me anë të policisë. Është shqiptar, pa ti mund të arrestohen 10 grupe në ditë. Është vend i madh për Malajzia. Është vend shumë i madh, edhe nga numri i popullsisë. Edhe ka një regjim të fortë, kështu që atje arrestohen plot. Ne na bëri përshtypje që midis tyre që nga dhe shqiptarë, si drejtim u arrestohen. Ka vajtur një shqiptar atje dhe merret me aktivitete kundra shtetit. Se prandaj është arrestuar, ka shkelur ligjin në diçka. Pra, dyshuar për aktivitet terroriste se ishte i ngarkuar se mund të rekrutonte persona të cilat do të bashkoheshin më pas ISIS. Pra, për ta saksuar. Zot Klosi, faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne përfundojmë këtu këtë bisedë, shkojmë në reklama, rikthehemi pas pak.